Demokratët dhe socialistët janë ulur së bashku për të negociuar një ndarje të re territoriale të vendit, por pozicionet e tyre në nisje të kësaj reforme janë diametralisht të kundërta. Demokratët prej vitesh kanë konsoliduar kërkesën për një numër më të madh bashkishe e kërkesën për të rikthyer komunat. Ndërkohë që majoranca mbështet ndarjen aktuale me 61 bashki, duke lënë të hapur idenë për një numër më të reduktuar. Reforma administrative territoriale e vitit 2014 ka ndikuar në rritjen e eficiencës së njësive të qeverisës vendore në gjykimin e përvejsimit të partisë socialiste, por ndryshimet sigurisht ka nevoj për të parë në efektivitet në tyre dhe për të diskutuar. Jemi detyruar të kthehemi reformës territoriale administrative për shkak të asaj që unë e konsideroj të dështuar dhe që nuk ka arritur atë pritshmërin që konsideroj. Vizioni kreti ndryshëm që të dy palet kanë për ndarjen territoriale të vendit është një prej pengesave në reformën territoriale. Pengesa tjetër është mungesa e kohës, pasi komisionit i përfundon mandati në fillim të muajit gusht. E palët kanë vetëm pak javë kohë për të gjetur kompromisin që nuk e arritën dot në vitin 2014 kur opozita e bojkotoi këtë reformë. Për te i kësaj, Partia Demokratike ulet e përçarë në tryezën e negociatave me majorancën, pasi në komisionin e reformës territoriale nuk janë përfshirë as deputetët që mbështesin Sali Berishën dhe as deputetët që kanë vendosur të mos rreshtohen as në kraun e Berishës e as në kraun e Enkelejd Alibeajt. Në këtë situat, duket e vështirë që në zgjidhjet e ardhshme lokale të kemi një ndarje të re territoriale të pranuar nga të gjithë palët.